Pranvera pritet të sjellë freski në qeveri, pasi që kryeministri Zoran Zaev shpreson që deri atëherë të ketë shumicë të re parlamentare, nëse arrijnë marrëveshjet me partitë opozitare. Kryeministri Zaev nuk zbuloi se me cilat parti është në negociata për hyrje në qeveri, por vetëm shkurt tha se shpreson se do të ketë parti të tjera opozitare që do të bëhen pjesë e qeverisë së tij. Përveç kësaj, Zaev paralajmëroi edhe rekonstruim të qeverisë. Siç tha ai, rekonstruimi do të ndodhë për shkak të nevojës së natyrshme për ndarje të përgjegjësive në bazë të numrit të rritur të deputetëve të shumicës parlamentare, nëse do të arrihet marrëveshje me partitë opozitare. Do të bisedoj me të gjitha partitë politike që duan të mbështesin reformat që kanë filluar në këtë shtet, me një tendencë të përforcimit pasi po vjen pranvera. Pranvera është e rëndësishme për aktivitetet operative në teren dhe për investimet e mëdha kapitale, por edhe për integrimin e Maqedonisë në BE dhe NATO. Para Maqedonisë janë vendosur çështje të tjera rëndësishme dhe serioze, dhe nuk do të ishte keq që shumica parlamentare të jetë më stabile dhe më serioze. Në lidhje me mos pjesëmarrjen e zëvendës kryeministrit Bujar Osmani në konferencë në Banja Luk, për shkak të mos prezencës së Kosovës, Zaev tha se ka të bëjë me solidaritetin e Maqedonisë për mos përfshirjen e fqinjit verior në atë konferencë. Bëhet fjalë për solidarizimin në pjesën e organizimit dhe ftesën në të gjitha ngjarjet ndërkombëtare që kanë të bëjnë me integrimin e Ballkanit Perëndimor në BE. Tek Mogherini në darkë jemi të gjithë, në takim me punë jemi të gjithë, me siguri edhe në Bullgari më 1 mars do të takohemi të gjithë 6 kryeministrat. Nga ky aspekt besoj se ndjenja për solidaritet para së gjithash si vend nga Ballkani Perëndimor ishte arsyeja për këtë gest. Për këtë ka reaguar edhe kryetari i VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski, duke vlerësuar sjelljen e zëvendës kryeministrit si të papjekur dhe skandaloze. VMRO DPMNE nuk pajtohet dhe vlerëson si të papjekur dhe skandaloz sjelljen e nën kryetarit të qeverisë, i cili me vlerësimin e tij personal dhe për shkaqe të cilat në asnjë mënyrë nuk kanë të bëjnë me Republikën e Maqedonisë, ka vendosur që të mos marrë pjesë në konferencën rajonale, në të cilën paraqiten shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe në të cilën flitet për integrimin e rajonit në Evropë. Ndryshe duke folur për grupet e punës të LSDM-s dhe VMRO DPMNE-s në kuvent për ligje që sillen në 2/3 e votave, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev tha se qëllimi është që këto grupe të ndihmojnë në realizimin e reformave përmes pikpamjes kritike të opozitës dhe mohoi se ka kusht amnistimin e personave të caktuar.